Mas si e ka pa bloku prefekti këtë vend, e ka mërë venim qeverijet mos mu helë me Torina, prej me Torinave ne ka me tabja prej atje ka, e në fund ne ka me të poshi tabja e re se kanë helë me Torinat. Mas si ka nërhy qeveria lehe, ne i bjen shoferat një tu, kena njofto disa herë policin, vetëm e vetëm përse dim na mund të morri një kafe e lanë me ikën pëndë vetë. Pas problemit të ngritur një ditë më parë në Star Plus për depozitimin e mbetjeve urbane në argjinaturën e lumit kirë, ka reaguar prefekti i qarkut Shkodër Paulin Radovani. Për prefektin Radovani, përgjithësisht është bashkia Shkodër për këtë situatë mjaft problematike të krijuar, ndërsa i ka kërkuar të merren masa të mënjeshme pasi ndotje brigjeve shqiptare për bën alarm edhe për vendet e bashkimit evropian. Për plehnat, kam një edhe morëm në televizor një person, po flitë je për pjesën e nëj, po për pjesën të jetë të tabja, pa të me vunda kohë disa betone, për mas me shku karrocët e furgonat, se makinat e plehnave nuk hinë atyre, ta të shkonë lënë fill, është një problem që do të kapin bashkia. Prefekti nuk mërë përsy për më këthy qëf me Torina është në Shkodër, dhe tyra jeme ka kënë me nalu hjeljen e me Torinave të teritori i vorëve dëshmorve, mas me djek plehnat, sa hjerë një rast të tila më nohë me nërhy me policie ku pa dion, bashkia, unë jo rej që bashkia të fillon e të merët me këtë problem, Në kanë se lejt ditë edhe një erot deputete ku shë ka një, Kroate, e ka një ditë edhe në Parlamentin Evropian, që metjet brigjeve shqiptare, po nuk përjashtot edhe të Greqis, pa molon bregun Kroat. Kuptohet që tu i hjelë për gjdo pru, për gjdo vi, për gjdo breg, me Torina, kur pje shuj që ndetë. Problemi me Torina është i problem i bashkis, bashkë me fjeme. Në si nërë të në punt nuk e di, prefekte e shtiko që me im shtetë. Çdo ditë mbi argjinaturën e lumit kir hidhen tonelata mbeturinash dhe inertësh të ndryshme duke krijuar një situatë mjaft problematike, sidomos për banorët e zonave përreth. Ndërkohë përballë kësaj situate të gjitha institucionet përgjegjëse vijojnë të tregohen indiferente, edhe pse rreziku që paraqet dëmtimi kësaj argjinature dhe gëryerja e lumit kir është mjaft serioz.